Vikendi Market, sektori i bijave. Poster me mbishkrimin, Kuku erdhën bijat, 17 cent. Poster me parullën, poshtë bijat, 23 cent. Bija që nuk duhen nga kunatat, ulje çmimi, pasi kemi plot të tilla, 9 cent. Bija që duhen nga kunatat, 18 cent. Bija që janë me PDK-në, 18 cent. Bija me LDK-në të krahut të Fatmir Sejdiut, 17 cent. Bija me LDK-në të martuara në kohën e Nexhat Dacit, 23 cent. Bija me Vetëvendosjen, gazlotsjellësi me njek bijat ju vjen falas. Bija me AAK-në që e kundërshtojnë demarkacionin, 27 cent. Bija me Nismën, 24 cent. Bija që vijnë më shpesh se sa shkojnë deputetët në kuvend, 32 cent. Bija që vijnë me votu në zgjedhje, 34 cent. Pyetja, bija sa keni me nejt dhe përgjigja, derisa të hynë fëmija në shkollë, vetëm 30 cent. Bija që vijnë me një propolis fëmijë, 98 cent. Bija që i kanë fëmijët e lazdrum, 120 cent. Bija me fëmijë të urtë, 23 cent. Shprehjet e kunatave, me kanë këto të mira kishin në shpi t'vet, 34 cent. Bija që janë dreqi vinë me burra, 78 cent. Bija që vinë një javë para dasmave, rrinë edhe një javë pas dasmave, 86 cent. Bija nga diaspora që vinë durthat, 23 cent. Bija nga diaspora që vinë me plot sene, ato i dojnë fort, 100 cent. Bija që thojnë, ishalla nuk vjen burri sot me marrë se u knaqa të nejt, 66 cent. Bija që thojnë, fëmija mi se hajnë pasulin, hani more mos nxjerrni kajde 32 cent. Vikendi Market, me bija drejt bashkimit evropian.